Partitë politike kanë kundërshtuar vendimin e Lidhjes Demokratike të Kosovës për ndarjen e një parcele për ndërtimin e së lisë saj, mirë pas njëra nga to nuk ka bërë kërkesë të ngjashme në komunën e Prishtinës. Flamur Shala, asambles i LDK-s në komunën e Prishtinës, thotë se partitë politike mund të japin vetë shpjegime pse vazhdojnë të punojnë objekte me qira e nuk kanë kërkuar tokë për ndërtimin e selive të tyre. Kurse mos ndërtimin e selisë LDK-s, edhe pse është ndarë parcela nga komuna vite më parë, ai thotë se kjo është bërë për shkak të mungesës së mjeteve. Por qëndron Kastrati, asambles nga vetëvendosje, thotë se nuk kanë gjetur asnjë dëshmi që LDK ka bërë kërkesë për ndarjen e parcelës. Ai e quan absurditet që prona e komunës t'i ndahet subjekteve politike. Ky ka qenë një proces i mbyllur. Nuk kemi arrit asnjë dëshmi me gjetë që edhe subjekti LDK-s e ka bërë kërkesën. Fatkeqësisht ata e kanë keqpërdorur pozitat e tyre në komunën e Prishtinës. Nuk ka kuptim të bëhet kërkesë që prona e komunës të i ndahet subjekteve, sepse subjektet marrin mjete prej shtetit për funksionimin e tyre ku parashihen edhe pagesat e qirave. Kërkesë për ndarje të parcelës nuk ka bërë as Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, kështu deklaroi asamblisti i AAK-s në kuvendin komunal të Prishtinës Imerus Njofci. Madje i çështjen e ndarjes së parcelës vetëm LDK-s e shesi të padrejtë dhe të paarsyeshme. Nga logjika krejtësisht është nosh dhe nga konstruktiviteti që kemë pasi subjekt politik në asamblejnë komunale, është e pa drejtë dhe është e pa arsyeshme që të bëhet një gjë e tillë dhe është për logjikën time shumë subjektive. Edhe asamblisti i PDK-s, Muhamet Selmani, ka thënë për Tribuna Channel përmes telefonit se PDK nuk ka bërë asnjëherë kërkesë. Kuvendi komunali i Prishtinës në vitin 2007 kishte marrë vendim mbi caktimin e lokacionit për ndërtimin objektit të selisë LDK-s në lagjen Lakrishta në Prishtinë. Kryetari i komunës së Prishtinës Shpend Ameti ditë më parë kishte thirrur mbledhje të jashtëzakonshme për ndarjen e parcelës prej 30 ari për ambasadën e Shqipërisë, për të cilën LDK pretendon si takon asaj.